Kishte marrë malli të typja në makinë, mor djalë. Arratiset, hajde ta. Sara! Për ta. Sara, me marshe është apo automatike? Jo, automatike auto. Automatike është, i ka... Ja kjo është. Këto. Sara, Hajde, hajde se do ja shpjegoj se s'ka instruktor, do ja shpjegoj më kanë, po, domethënë do ja shpjegoj unë juve. Hajde. A, s'ka instruktor? Ja. Hajde Romir, Sara, po. Po kishin provu një herë me sy hap. Po Sara, ato i provon dhe kur flej gjumë, po hajde. E, vetëm zhurmë në derë, zhurmë, prit, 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 prit. Ta dëgjoj. Po ku shef aty mrena se ku bëjnë A matë. jena gjithë? Po, edhe me xhama të zi. 14, gjithë jena. Vllai, t'ja shpjegoj? Atëherë, do fillojmë dyshe dyshe si mas rendit. Fillim unë dhe Kostana. Ë, kamja është automatike, marshet janë ke timoni. Timoni? Po. Se ka marrë? Okej. D-ja dhe R-ja. Do na duhet edhe indietro, edhe drive-i. Rruga që do bëjmë Indietro. është kjo. Duket se kjo makina ka përçu në servis mas mas Normal, prandaj e kanë lënë këtu. Këtu, Kjo që Oh! prodhimi është e fundit. këtu. Do bëhet me indietro. Derisa të futemi, sepse se merr, nuk e merr drejt. Dy herë, tre herë, varet domethënë bas kolegut që do instruktoj, do vim këtu, do shkojmë me turi këtu, Indietro. edhe do fut në indietro, do na lëjmë këtu, do e morin radhën tjetri. Pra, do nisemi këtu, do shkojmë atje, atje do të bëj manovër. Pra, duhet ta marr Jo, vetëm do... pak retromarsh se nuk e merr. Do shkoj. Liri, ta shpjegoj të lutem vllai, Do vi Prapë, këtu, retromarsh E do sa futem herë? mbrapsht. Një herë? Një herë. një herë. Do vim këtu Edhe i gjë masanej, tjetër. Më Po fali se retro marshin prapë me sy deri kur të vish këtu? Edhe i gjë tjetër. Do filloj me gong, do maroj me gong për, domethënë secilin. Kush e bën sa më shpejt, E, është ai në fiton. kronometër. Por ndërkohë teknikisht duhet sa më avash që të keni mundësi të bëni Shif marshet manovrat ku janë, sepse si pas kanë timon. domethënë avash avash i çik si shpejt. E, mirë. Kamera brenda. Avash avash i çik si shpejt. Okej? Dërëja nalt. Duan kur të fut, kur të futeni secili do e Po bëni. marshet ku janë domethënë një marshet? provë. Ka kamera brenda. E di. Po Futena? marshet ku janë, Dhe Paleri? pisën na. Ti marrësh ke Di ti timoni. përdorësh Liri? Ke pas në herë marshin timon, se unë s'ka pas në Ai herë. di me sy mbyll. Se s'ka për të futur marrësh. Ai di. Ej, jo me celular më në burr. Se nuk kam bërë për asgjë gjë. Kam pa merak se e kam I ke, i ke, këto, i njoh, i njeh, po. njoh, njoh. E, pas ka shku shumë lartë. Po unë kështu e kam përpus. Inshallah deri ke rradha jonë nuk është prish. Po, bëjmë foto. Shi, për na le më të bëjmë foto. Janë penalitete. Se Janë di ato. penalitete se puna Besoj janë, me se rujt del këtë nga që gjëna. rruga. E pra, edhe trarët aty. Po, normal që janë. Okej, ecim. Puna është. Zoti qoftë me ju. Rental.al e ka marrë parasysh, po Që ne gjithsesi mund ne të ta- munojna se është gjynof me ecë ma vash se sa me i dhonë shpejt për garën, se o gjynof gjithë kjo në respekt të brandit edhe të lekëve. Ha? Jo më ishalla, mu e të gjithë, se dia sot që bëj, po. Se me sy Opa. mbyll jena. Prita Ripat, lidhu syt. Ha. ripat. Po, po, dallohet. Dhe ripin. Se kjo është kryesorja. Se do na. Më falni, t'ju a lidhim pak syt? I lidhim vetë. Po s'kemi besim. Ka kamera, s'ka kamera, nevojë për zemra, besimin tënd, se ka dy kamera. Jo, me ta mbyllim syrin. Do ma mbyllësh dhe syrin. Ta rregulloj çik Po, se rregulloje. dilje, më fal, a? Mbyllet derën. Jo, s'ka, bëj se të hap penxherën, të hap xhamin. Po pse do e hapësh xhamin? Po që të më shohësh ti synin. Po se ka caktuar, O, o, Sara, syni, nuk të ka të caktuar prestaj njëri myslim për këtë syrin. gjë. Hajde. Hajde më më lene Po mos ta. ju tashi. I sekond ta shoh i çik të Ç'është marr kjo, ma? kohën time. Është intimidim kjo. Po iko Gostani s'kemi aty ti, ka se kamera. na thoron tani. O aga, jo pra, nuk quhet. Është për je të intimidim. shqetësuar ti më Mirë, shumë se fal. Sara, vetëm le. Fal, fal, edhe- vej që rripin. Çfarë rrypi se këtu jemi? Jo, jo, duhet vënë rripin se s'bën. Rrypi po të shkon, shkon Vlorë. Imagjino të bëj atë stilin. Hajde. Sara, të lutem Okej, largohu që të sekond. përqendrohemi pak. Përqendrohem unë vetëm mos Po, pre, folni, po. i sekond. T P. Pse do la thot Agai kur të fillojmë. Okej. Ja, Sara, di me e vukët. Po i për tani s'e të prove. Do të fryhunët? Visi, hiqe vëre pastaj. Leje që thot ajo, s'është, se ka caktu njëri për këtë gjë. Shifta shi që të bësh. Pa, më thuj. Unë do vazhdoj t'i jap me si që menoj unë, dhe më thënë, dhe marrë qik gjona aty që të ke mundësi. Ti do më thush mu, jam drejt, as jam drejt, kupton? Për timonin, po. si e ke timonin. Dhe, kur dalim, Po mbaj duart këtu. Po që keti se e di ku i mbaj duart? Drejt që për mbështet këtë te kjo, që ta ndjesh drejt. Të futemi aty. Kur t'jemi aty, dhe më thënë, Po. do më thush ku do kthehem, se duhet me e moj qik gjonë. A, të kthesën atje. Okej. Deri ku të ecim mrapsh do thush mjaft. Okej. Pastaj do më thush pash, ktheje etj etj. Okej, stop. Apo do të orientoj unë ty, si e ke? Jo, jo, s'ke gjë. Do, do bëj maksimumin të të orientoj. Gati. Okej. Drejto timonin, no? Drejto timonin nga unë, i ktheu nga unë, nga unë, kthej nga unë. Do e morë gjonë, o bish, si nga ty. Kthej tani. Po jo fort, a, okej, ktheje, ktheje, se e shumë, se po shkon te birilat. Ktheje, ktheje, ktheje. Ashtu dhe, ec i çik drejt, ec i çik drejt, ec, ec. Jo, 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 ec ashtu si e, ktheje, ktheje. Nga unë, nga unë. S'ka mo nga ty, mora timoni. Ec atëherë. Më merr. Të merr, të merr, të merr, të merr, të merr. Ktheje nga ty. I çik fare nga ty. I çik fare nga ty, drejt tani, futu, edhe i çik nga ty. Edhe i çik nga ty. Ec se të merr. Ktheje drejt, ktheje nga unë, nga unë. Nga unë. Jepi gaz. Jepi Po, më. Po i jap më Edhe pa, i çik jap nga okej. unë, jo, si okej, duhet nga unë, nga ana ime. Nga ana ime, akoma. Edhe i çik drejtoj, edhe i çik, ok, ec, Drejt tash. tani drejt, Jam okej. po do ecësh nga dalë, ë? Do ecësh nga dalë, këtu. Kujdes nga ana ime ano pak, se je gati te, nga ana jote ke shtyllën. Ec, ec. Jepi më. Po ti ja pra, po s'du me Jepi, përplas, nuk jepi, do e po. përplasësh, mos ki merak. Jepi, jepi. Vazhdoj drejt. Vazhdo, ktheje, merr, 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 merr. Nga unë, merr nga unë komplet, preje komplet. Këtu ka, kemi arrit te kthesa? Po, jemi më thuj, pra. në fillim të kthesës. Je në buzë fare, ec, ktheje komplet. Kam vend me e kthy komplet këtu. Ktheje, ktheje, po, stop, ktheje i erë gjithë timonin. Nga? Nga unë, gjithmonë, kthesën e ke këtej, po. Ec, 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 Ta ec. drejtoj tash? Jo, jo, ec akoma, ec akoma, ec akoma. Ngadalë, ë, që të na bëj ajo pip, pip, pip. Edhe i çik, stop, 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 stop. Edhe i çik fare. I çik fare qa, ku? Të ecësh, edhe i çik. Stop. Tani, kthej nga ana tjetër timonin? Shkoj mbrapsht. Po, komplet mbrapsht. Prit, po mos i jep makinës, vetëm kthe timonin që të marrim. Okej, okej. Okej. Ku jemi? Okej, ec. Ku se di ti ec, ku jam, do ec, gjej me sy mbyllë? Ec, ec. Ec edhe i çik. Ec edhe i çik. Edhe i stop. Tani, Vazhdoj drejt. po, jo drejt, do kthesh timonin nga ana Po, e tjetër. di pra, domethënë, për Po përpara. ktheje një herë timonin, pastaj merr jepi gaz. Se gjithë.